Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët te kjo video e re ku jemi duke bërë packs opening me Roelin. Si që shikoni, të dy bazat janë full lucky block dhe neve do t'i hapim si fillim në këtë video. Mbyteni me like, mbyteni me subscribe. Në këtë video duhet t'i qoni 120 like që ta kaloj videon e Roelit me FIFA Mobile. Tani të shkojmë. Ka marrë dhe Lasis, për ato që nuk e dini. Ja ku është Lasisi. Kam dhe 267. Ja Lasis. Kam dhe këtë 67-in, Los Carquitos, një Los Tortos që na i ka dhënë Semi. Secret Lucky Block kemi këtu. Këto gjitha dhe një 67 këtu. Tani të shkojmë nga kati i parë t'i hapim Lucky Blockat. Prita për Frensa që të vi dhe Roeli. Hajde. Të shkojmë me Lucky Blockun e parë. Të lutem, Los Combinacion bi ose Los 67. Hajde. Mos, Los Bombinitos. Tani të shkojmë të hapim dhe një Lucky Block tjetër. Hajde. Të lutem, të lutem, të lutem. Los Bombinitos. Si thoni, jeni gati për një Lucky Block tjetër? Hajde, bëjni një like, o bro, bëjni një subscribe. Ti qojmë sa më shpejt 2 të kështu 3000, sepse jemi duke lëvizur shumë shpejt. Dhe po dhe të shkojmë të hapim Lucky Blockun. Hajde, që do të na bie? Qëra, qëra, qëra? Los Bombinitos, vetëm Los Bombinitos deri tani. Si thoni, jeni gati për Lucky Blockun tjetër? Të lutem. A ta vim një aura te ky Lucky Blocku me Mateo? Hajde ta hapim njëherë këtë sa të na vjen aurën. Të lutem, të bie një gjë e mirë. Të lutem, të lutem. Los Orcalitos. Këtë neve do ta bëjmë me aura. Hajde, ngrije zonin. Ngrije. Hajde. Gati? Gati? Një, dy, tre. Një, dy, tre. Po, Los Bombinitos. Tani të shkojmë në katin e dytë. Lucky Block Secretin do ta lejmë për në fund. Këto me tre dua që të bie një gjë mirë, se që me një aura tjetër. Me aurën që na kanë ra shpesh gjëra. Me këtë. Hajde. Hajde. Me tre vende është kjo, të lutem. Los Tipi Topi Tacos, 3.1 milion është mirë, nuk është keq. Ta hapim njëherë këtë, më të mira t'i lejmë për në fund, si që ju e dini, dhe Roeli, shive sa Lucky Block ka. Secret Lucky Block nuk e ka godit asgjë, edhe pse unë e di se kush do të bie kjo Lucky Block, Torugini ose pot hotspoti. Kemi dy Lucky Block, po. Roeli ka nejtë ka server privat i veti, unë tek imi, dhe këtu jemi ke imi, po ja futa blokun Roelit këtu, del direkt ky. Dhe hajde aurën. Hajde. La, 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 a, a, a. Los Bombinitosin. O Los Bombinitos, o Los Bombinitos, o Los Bombinitos. Hajde, keni bërë një like dhe një subscribe, sepse e di që Roeli do të ketë fat dhe unë nuk do të kem fat. Hajde. Ta hapim dhe këtë. Hajde, vje aura. Hajde. Hajde, hajde, hajde. Los Tipi Topi Tacos. Pse, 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 pse. Pse duhet që të bje Los Tipi Topi Tacos? Pse? Këta hapim sekretin. Apo jo, sekreti për në fund. Shkojmë me Los Lucky Block. Hajde. Të lutem. Këtu e di që do të bie mirë. Jo, Los Orcalitos. Tipi Topi Tacos. What the hell? Hajde, vetëm një të hapim ke Roeli, një Los Lucky Block këtu të kati parë. Ose një tako, një tako. Na fute i shok. Kush është ky? O, Ricardo, ky do na japi Lucky Blockat sepse janë tonët. Tani, ky shoku jon po i merr sepse këto Lucky Blockat janë tonët. Ky është futur me një server privat dhe do të na japi neve. Si që shikoni, ky po na i merr neve brainrotat. Hajde, ti themi merr prap. Merr prap. Ose të Dhe ja bëjmë dhurat. Ricardo shumë. Të shumë që thotë. Prit po i japim të marri prap. Okej, mirë ja bërë. Vazhdo merr Lucky Lucky. Dhe me që ky po i merr këto, neve do të shkojmë dhe të hapim një los Lucky Block. Hajde, hape aurën. Hajde. Okej, ose. Ose s'po e bëjmë aura. Hajde pa aura, që do bje? Los Tung Tung Sitos. Dhe një e kemi sipër, që do të hapim. Hajde open, ta bëjmë këtë shpejt e shpejt. Vi aura këtu. Vi aura këtu. Po, po. Ha të marrë mo. Po. Aura është kot fare. Këtë merr. Koha e Lucky Block sekretin. Këtë. Bo, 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 bo. Këtë. Me që ky po i merr këto, jeni gati që të hapim Secret Lucky Block. Jeni gati që të marr Secret Lucky Block. Hap Orel se se hap dot. Hajde, hajde vi aura, vi aura. Hajde. No. Duorgini. Oh, nuk di, nuk di, nuk di, nuk di. Tuorgini me rap, rap. Hajde me pak. Neve po ja marrim brainrotat këtij të shokut. Hajde në Lucky Blockat e mia plan. Prit. Jo, t'ja marr brainrotat këtij që t'i hap unë. Thuj të marri dhe Tuorginin se s'kemi që dum. Ti marrim këto los Lucky Block. Los Lucky Blocks. Hajde po i marrim. Thuj të marri dhe ca brainrot goda poshtë. Po i marrim këto los Lucky Blockat ne. Sepse ky tha ti kam rujt ty hapi ti se ke aura. Qa aura kam unë po. Lucky Block. Rëndësi ka ideja. Ose di qa me bë. Këti s'kan që duhen sepse ka gjëra të mira ky. Ne po i shesim. Këto 1 milion 220k. Këtë orkaliton. E shitëm. Këtë po e shesim. Dhe këtë po e shesim. Sepse s'kan që duhen këti, sepse ka gjëra më të mira. Ta bëj open një. Ti marr këto. Jo, jo, prit. Se do i bëjmë video gjitha. Hajde një los Lucky Block e mora. Kemi vend për gjitha. Shihemi sa ti marr. Tani është koha që të hapim Lucky Blocka. Do ta vim te aura, vije. Lesa. Ose sille mu se ti s'merr vesh. Hajde. Open. Tash je e vuna ke aura vetë, qa do bje se relit s'ja kam besën. Los Tung Tung Sitos. Dhe një los Lucky Block tjetër. Hajde. Hajde. Çfarë ke këta aura? What? 1.3. Dhe një Lucky Block tjetër, hajde pa aura kjo. Ec. Ec. What? Los Bombinitos. Dhe dy t'japim, jo tre janë, t'japim kështu, gjitha. Që do të bje? Të paktën një los kombinacion. Po, po, do mbi mu los kombinacion. Tani është radha e Roelit. Thuj të marrë los Tung Tung Sitos. Po blen hapi për Friends. Nuk du ta hap dil me kloner. Ose prit ta hap për Friends. Ose dole. Hajde. E di qa me bo, shok. Po i shes këto Alesiot. Prisni një sekund. Po i shes. Po këtë 1.4 le ta marri ky shoku. Jo edhe këtë ta marri. Y erdhi Yin Yang. Hajde po e hapim. Nuk ra gjë. Hajde tani do japim tek Roeli. Hajde hapi Orel. Hajde hapi. E para që po hap ky. Ah, po Ricardo. Hape mër. Prit se Ricardo. Jo? Tani do t'i gjujmë këtyre se kështu ka fat. Pse nuk ra ai që desha? Hapi pak shpejt, hajde. Po hap dhe tjetrin Roeli. Largohu mër burr. Më rehat hape. Hajde që do t'i bie? Hajde, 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 hajde. Po, po. Hap tjetrin. Tjetrin hape shpejt. Dhe i ra. Pa, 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 pa. Hape edhe këtë. Që do të bie, që do të bie, që do të bie, që do të bie. Pse nuk ra los no my hotspot? Edhe tash Hape dhe adminin. Los kombi, kështu kombinimi këtu. Si 67-ta. Grabo limoneta afër ishte për me ra Black Hole Goat. Ku jeti? Çfarë? Prit. Pse lartë si hap ato poshtë? Hape, hë. Okej. Hape. Merr do më fort. I hapa këtë fort. Hape të forcin, s'ka gjë, hapu. Që do t'i bie? Los Orcaleritos. I sa unë te. Pse duhet që t'i bite ky? Hajde. O da. Ç'është ura, ç'është ura, ç'është ura? Po mos me ra një Los 67. Pse? Shko poshtë, shko. Si ke gjitha poshtë. Hajde. Me qetësi me dashuri. Kemi pas lucky block atje për kena. Qera, Kush u fut loj? qera. O, Los Turgini. Kush u fut loj? Shiqyr. Ky Një shqiptar. nuk e di kush është. Oh my gosh, ç'a pas? Qa ka ky? Los, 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 los. I e pas ka genial. Sipër nuk ka gjë. Ka shumë gjëra të forta. U futi tjetër. Haj, Arbeni. Ky ka ku është? zvill më thuaj. Prit, më mirë, më fal, po blok me që po sheh këtë video. Arbeni të fut. Po do ta heq prapë se s'ja kam besën se ju vill. E bëm që me dal nga loja sepse ishte shqiptar. Kështu ishte jashtëm. Që ku pas ka lucky block më këtu? Dhe Reli po jap këto lucky blockat hapi. No. Los Bombinitos, hape edhe një tjetër. Hape. Okej. Si gjithmonë sekreti për në fund, por nëse s'bie spot at spot. Hajde Qera. Fati i çdo Super Saiyan është. Los Tros Trotus. Oh my Hajde, prap. Dy të orginit paktën fat më i mirë se mua. Sekreta janë të dy. Hajde. 8 vera të bërthi 16. I ka ra Bjornit Los ai Los 6-7. L- Los kombinacion. Hap edhe këtë. Los 6 Mos vill thot ky, po ikmër. Se unë torturova me dal nga loja. Los Turgini prap. Oh my god. Hajde prap Orel. Tani nga ngel vetë sekret. Ik mëra ne ti. Shko sipër. A ke sipër fare? Hajde hap edhe këtë. Jo më duket. Hape. Ish ish s'po hapa dash atë. Oh, Qa i ra, qa i ra, qa i ra? los kombinacion. Po. Los. Me i miri më. Take. Hajde se ke edhe dy sipër, hajde. Shif mër se kam pa fare. Hajde se ke edhe dy sipër. Po, mu largoni më çungë. Qa i ra, qa i ra, qa i ra? I am the gangster. Carlo, po më i miri. Tjetër? Po, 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 okej, edhe ky edhe vjen lucky Hajde. block. Ta kishim bërë, U, tha se i ra lo job job. ta kishim provu pak edhe fatin. Tani sekretin. Prit, prit se nuk jam aty, prit se nuk jam aty. Hajde për sekret duhet aura, i dihet. Vije. Do vejmë kështu. Hajde. Hape. Hape. Nuk e di apo ngjohet shumë. Po ç'a do të bie? Ç'a do të bie? Shi, ky ishte fati më i mirë, më i mirë, më i mirë i mundshëm. Ka mundësi, Fati më i mirë i mundshëm. ka mundësi. Tani po i them këtij çokut. O Rick, hajde meri ato brainrot got. Kush është ky? Mërë gridi. Ta mbyll bazën. Ikmër? Ikmor? I pas ka çu në account tjetër se kishte frikë se mos i villshim. Ku, ku, Ai iku si që e shikoni, doli. Dhe hajde me, hajde. kaq ishte. Meri gjithë brainrot godat i kam thënë këtij sepse s'kam që du. Meri. Qofse doni dhe ju. Qofse doni t'ju jap dhe juve brainrota sekret, ky është emri im, ma çoni friend requestin dhe do ju jap super brainrota. 2 milione sipër, po këtu kjo Lucky Blocka s'na ranë dhe ndonjë gjë e mirë. Po... Familja të Urginave kam poshtë e shoh. E ka poshtë shife, familja e Turginave. Pse duhet kemi këtë lloj? Shife lasisi këtu. Merr thuj të vi të marrë les eukaliptusin tim. Ky është duke vjellur prap, hajde. Ka tapetin ky. Dhe këmbë të gjata. Blendi normal. Ja merr dhe këtë. Merë, Ata marrë edhe i të Urgin, les të Urgin. merë. Ik tani. Po ti sa ka të më les të. Dhe kaq ishte për këtë video, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, bëni like dhe subscribe sa më shumë. Dhe shihemi videon e radhës. Bye bye.